Sinqerisht, nuk mos ma merr për keq. Sinqerisht sot më duke shumë negative, domethënë. Përshëndetje, ja ku jemi sërish në një video tjetër dhe këtë herë do të kemi një prank. Unë nuk e di si do shkoj pranku, por sa po pash videon e njërës nga youtubereve të Ancela AK, pra Ancela Akolli, dhe pash që kishte folur aty pak për regjimin ushqimor. Dhe në disa momente, ishte duke thënë që mos hani një herë në ditë ose dy herë në ditë, pra dy vakte drastike. Normalisht, unë e kuptova që Angela e kishte thënë edhe për pjesën që mos konsumoni thjesht një smoothie dhe kaq. E ka thënë për pjesën e drastikes, pra jo dieta drastike siç e kam thënë dhe unë. Por unë për t'i bërë një prank, tani do t'i çoj një voice dhe ose ndoj mesazh, çdo gjë do t'ja tregoj këtu. Por si fillim që Angela ta ketë shumë të besuar këtë që po i bëj, unë kam për story ku them që nuk duhet të ulim punën e njëra tjetrës, pra në lidhje me këto gjëra që asaj t'i duket shumë reale në momentin që unë do t'i dërgoj mesazhin. Kështu që pa humbur kohë, unë po e vë pak në screen record. Atëherë unë kam bërë këtë story që do t'ja tregoj dhe ju këtu, ku kam treguar që ne në regjimun tam dhe pasa, pra jo gjëra drastike. Kam treguar dhe që unë jam konsultuar me një specialiste për këtë gjë dhe në qoftë se na i ulin punën ndjekset ose kolegët nuk është mirë. Dhe tani është rada për mesazhin tek Anci. Ti shkruaj njërë që të shikojesh aty ose jo dhe pastaj të shohim nëse do na kthej dhe pastaj që ti flas me zënë. Angela, si je? Pash një video të ndën. Ku flisje për regjimin? Okej, ja shkruajta, të shohim kur ta shikoj, ose do vazhdoj të shkruaj. Dhe nuk është mirë që duket sikur më ke hedhur unja mua, sepse unë tregoj regjim me dy vakte. Sepse Angela tek video kishte thënë që duhet të jam shëndetshëm, nuk duhet të jam dy vakte, gjëra kështu, por normalisht ajo kishte treguar pjesën se çfarë kishte biseduar me specialistën, kështu që është punë e saj, ndërkoj që unë tani për prankun që do t'i bëj, do t'i them që kjo gjë më ka prekur mua, dhe po i them, kjo gjë më ka prekur mua. Okej, presim. Nëzi pres tani për qiqen, edhe pasaj mund t'i qëndo një voice, mund t'i bje edhe në kamerë, nuk e ti. Presim të për qiqet. Okej, presim pak. Deri sa të presim, pas e do të shkëput videon dhe të visërish. Të shojmë, jo, akoma nuk është përgjigjur. Të shojmë tani, ta kontrollojmë nëse e ka parë. Okej, është sinë. Të presim tani, qëfar do më shkruaj. Sorry, Angela, për prankun, por më duke ide shumë e mirë që ta bëja. Okej, del Angela typing. Okej, del akoma. Del akoma typing. Dhe nuk e kuptoj pse nuk më vjen mesazhi. Ose po shkruan shumë gjatë, po bën një roman të gjatë. E moja Angela, po pse më një përgjigje? Mbase e kam vënë në siklet dhe nuk dua që ta bëj këtë gjë, kështu që të shkruaj edhe pak gjëra dhe pastaj do ta zbulojmë, po të shohim mirë si do shkoj biseda. Shpresoj që mos agravoj, unë do mundoj mos agravoj shumë. Por ja të shohim. Po e le këtu dhe ju ndërkohë do ta shikoni të shkaqur këtu, çfarë do të gjë që do shkruaj. Mbase do më duhet që ta marr në kamera ose në qoftë se do e marr në kamera do më duhet të lëviz që këtu se mos e dalloj. Mbase do kaloj këtë nga pertja, nuk e di të shoh. Që mos dallohet. Mbase kur ti them që është prank do t'i bije në kamera.
Jam dhe unë shumë me siklet, ju betoj. Se nuk kam përdojnë nga këto gjëra me kolegit. I kam përshoqes ti me Marinës. Pasi pa Marina një kështu prank. Por nuk e kisha për youtubereve të tjera. Tani prap më del typing dhe më del që nuk më ka ardhur asnjë mesazh. Atëherë, shikojmë çam ka thënë Angela. Çao, jona më vjen vërtet keq e prekur. Nuk e kisha fare me ty në asnjë moment që fola për regjimin, nuk kisha mendje që mbase do prekesh. Unë thash ato që kam diskutuar me nutrocin sentiment se unë haja në një vakt ose maksimumin 2, e kur ja thash mos qarojë sa keq po drejtoj veten. Po flisja thjesht për eksperiencën time. Nuk mendova që mbase kjo gjë do të vriste, se realisht nuk e kisha fare për atë që bën ti. Ti ke eksperienca ndryshe. Do flasësh për ato të tua te unë për të mjat. Mos e merr personale. Unë po ta kisha kundra teje, të shkruaj asnjë personale, nuk dilja kur para njerëzve them diçka, vetëm për të të shkruar kundra asaj që bën ti. Në asnjë mënyrë nuk do ja leja këtë vepër vetes. Atëherë do t'i them që unë nuk e prisja fare nga ty. Unë nuk e prisja fare realisht, i thash. Se ti e di që të vlerësoj. Dhe kemi pasur respekt për njëra tjetrën. Më jetë dukur sa herë shumë pozitive. Por kjo video sot... Por kjo video sot... Dhe i vetë 3 pika, dhe me që kjo video sot nuk më duke pozitive. Okej, është duke shkruar. Të shojmë që fa të shkruar. Ose të i bindo një voice që mos t'a losë shumë e të shkruar, e pasaj mund t'i bjem në kamera. Sinqerisht, Angela, se tani po shkruaj dhe jam pak e mërzitur, nuk dua që të shkruaj dhe të lodhe dhe ty me shkrime, po t'a qoj me voice. Sinqerisht, unë nuk e prisja fare dhe kur e pash që thoje mosani dyer në dit, se unë para një javë sa po i bëra videot e tila, edhe sinqerisht duket fikë si kur ashtë për mua, kupton? Të shumë që do thot. Ta të gjë njërë qëri thash? Po shkruaj dhe jam pak e mërzitur, nuk dua që të shkruaj dhe të lodhe dhe ty me shkrime, po ta qoj me voice. Sinqerisht, unë nuk e prisja fare dhe kur e pash që thoje e mosani dyer në dit, se unë para një javë sa po i bëra videot e tila, edhe sinqerisht duke të fikë si kur ashtë për mua, kupton? Okej, të shvejmë qëfar do thot tani. Më pëlqeu që mesazhi që më dërgoi ishte një sqarim edhe e prisja që do të hapëm tek këtë sqarimin. Por mund të ndoste edhe, nuk e di, në base ndonjë youtuber e tjetër mund të më thoshte po të ç'të duhet ty, mund të ishim zanë, e kuptoni? Do me thënë, ti me ndonjë që e kësha për ty, tani që të shkuet asë mëse të sqarova me ndonjë që e ka me ty këtë video? Jo, nuk me ndonjë që e ke me mua, por është prenke, duhet them që po. Po. Faleminderit që ma sqarove. Por s'të besoj dot. Okej. Okay. Uroj që Anci mos e kem nervozuar, mos e kem mërzitur. Shikoni, se këto prenqe ndo njërë shkojnë edhe shumë keq, ja? Por shpresa që mos shkojnë keq, se nuk kemi arsye. Gjithmon kam qënë ajo që dua harmoni me s'kolegesh edhe
absolutisht nuk dua qëra keq kuptime, prandaj gjithmonë unë sqaroj edhe në momentin kur skuptohemi, pastaj nuk kam çfarë bëj, por gjithsesi harmonia është kryesorja mes nesh, kolegeve. Unë kam bërë dhe story dhe Anxhi me siguri mendon që unë e kam seriozisht këtë gjë. Nuk mendoj se mendon që po bëj prank sepse më kishte bërë super roman. Okej, të shojmë që dhe sot, vazhdojmë të shkruaj. Do të marrë pas të do të them që ishte prank. Nuk e di po anë që fletot, në base është me njërës, në base po hanë, se nuk e di është dark tani. Por dhe nëse nuk ma hapë, pas të do të qoj një voice ose një mesaj. Nuk flas kur në kamera me Anxhelën, kështu që kemi folur gjithmonë me të shkruar, kur kemi bërë ndonjë mesazh, edhe të shohim. Nëse do flasim dot në kamera që ti them që ishte prank. Të shohim çfarë do thot. Është duke shkruar. Ajo s'ka as qartë më thot tani se më sqarovi, ma të tregoj shumë mirë që se cili ka eksperiencën e ti dhe nuk ka qartë të thot tani. Do thot tani t'ja shpikoj njërë nga fillimi. Nuk e ti qartë të thot, sinqerisht. Të shohim. Në këtë pikë nuk e di çfarë të them, unë nuk e kisha me ty, ky është realiteti im, por po ti beson ndryshe nuk kam çfarë të bëj, unë ti me ta thash pas sa çon njëri jetë për veten e vet. Ka të drejtë, ajo s'ka çfarë të më thotë më. Do t'i them shumë faleminderit. Gjithsesi. Shumë faleminderit gjithsesi i thash. Bravo. Edhe ta duar të rokitje. Okej. Tani nuk kam qartë të zgjatë me, unë ja thash, ajo ma tha, kështu që mos e zgjati më shumë, se i bje pasaj të bëjmë të një debat, ose të mërzitemi më shumë, nuk jam tipi që duat i mërzit shumë njerëzit, kështu që po ashtu, ti bjem në kamera. Anxhi, si je? Mirë. Shiko, ti e di që ne për këtë punë, unë për shembull që bëj këto video, shpenzoj, gatuaj, rri 2 orë aty, e ti isha shumë e mërzitur, ma di doja të bëja, nuk e di, do me thënë kam marrë rasti, thash do të bëj ndonjë story, do të bëja e ta guçman da fare, sinqerisht, pasaj thash që ojona për qëndrohu se Anxhelat ka respektuar, e tani, sinqerisht, jam shumë e nxeht, nuk e di, jam shumë e revoltuar, se ti e di punën, me do të dalë unë tani e të them, nuk e di të them diçka, për shembull për videot e tua që mos shikoni ato që ku diun që janë 4 herë në ditë për shembull, a? Po, mund të thosh
kështu lloj gjëje, po. Tani un jam shumë e prekur se më shkruajtën në një 3-4 ndjekse që e pam videon e Angelës dhe ti bën vakte 2 herë edhe un nuk e kisha parë videon, dhe kur e pash, pastaj e bëra dhe ato story. Po unë e di që ti do me thënë më respekton, po nga ana tjetër sot më duke si kur ti me vërtet kështë e ditë qka me mua, e kupton? Dishto, se edhe djekë si të bëjnë situatën më keqë, se më ka ndodhur e mua me personat të tjerë, ku më pusën mua ato spica edhe detyrojë mundë njerë të dalë nga vetja, edhe e di këtë situatën, se bëjmë të një të punë e të kupton. Po të se, edhe njerë, ashtu si me sjaron ti mua tani, e kuptoj pse je prekur, si me sjaron tani e jona. Po në momentin që unë filmova edhe ditova, nuk e kisha fare në mendje. Këtë drejt, ashtu si me sjaron. Por në YouTube edhe ti e ti që ne themin qëtë njerë, ja të këndodhë, brenda ditës, mund t'jetë kundra. Ajo që bej unë, atë që bën ti, ti mund të thua shku në lëmë, qdo ditë se kam pasion me kapin se më bën të ndje mire. E mund të një video ime të them, una nuk lyem, se mua nuk më intereson të lyem, për shembull, por nuk ka se unë duhet të them se kam në mendje që e jona tha që mua më pëlqen të lyem, e kupton? Po. Ti, unë me ty kemi folur, do me thënë, me mesajë kemi folur disa herë, kemi po, po, e di, kemi folur, kemi jemi njeru takuar me ditlindja ime që ndenjëm pak. Pra, po, do me thënë këte se kam pritur, me edu kursare shumë pozitive, sincerisht, nu, mos më amirë përkej, sincerisht, sot mu duke shumë negative, do me thënë. Nuk e përra për ataman, e kuptoj pëse të... Ti e di që unë nuk jam e drejt për drejt, ashe e të të them ko ti e shumë e mirë, ti je e mirë, sinqerisht, po sot mu duke si të ta them unë pra anë që tani, nuk e di si të ta shpjegoj si mu duke sot, mu e rësy, ta mu e më vinte të bëja blok të të fshia, se unë zakonisht kur dikush ma bën bërë të këshu, revoltojem shumë. Po thash dartë, të sharoj mirë me anëgjën para se ta ashtu. Edhe ta shumë kam një kërkesë, në qofë se mundesh, që ta fshish atë videon. Mundesh ta fshish? Videon? Po. Ose ta bësh prerje aty. Po pse? Po se vinë më shkruaj mua që ti nuk i ke nga specialistja këto, jam erdhën 4 komente, nuk i ke nga specialistja këto të thana, ne e pam në Angela, ti na gënjen. Do me thënë djekësit janë gjëja me efort që eksiston. E jona mos si t'i gjo, po do të... Po më vinë shumë komente negative, i shko si janë verë, unë jam gati për të qarë, po më vinë shumë komente, ti shikon informacionet në internet, për nda bëra story që jam konsultuar dhe me një në Zvicër. Ti shikon ato djetat në internet, nësë të besoj me, më kishin bërë gjitha ato komente jo të mira, pastaj Alfo po më thoshte që keni këto, ne jemi të rritur tani, nuk me ndoj se Angela e ka me ty, nuk e di që të se. Alfo ka të drejt, Angela nuk e ka me ty, e jona, unë po të kisha një halë me ty, nuk e di se sa... Oke, jonë, që po unë dua tani që ti të më premtosh që të pak në të fshish ato pjesët, se ta shë mua po më vinë shumë komente. A të pjesë, unë nuk mund të prek video, në këto momenti e di sa pundoj që të prekësh një video, që të fshjet një pjesë, e din sa pundo, është një punë shumë e gjatë, të shofëm po mund të bëjmë diçka tjetër, ose të bëjdo një story, ose të them në video në radhës që nuk e kisha fari me jo, ose që nuk ka lidhje fari ajo që tha shumë atë që bëjnë jona. Se realisht, një nutricioniste në bas të trupë, prandaj tash edhe unë që në bas të trupit ti, me bas të trupit tjetër, nuk ka lidhje, prandaj edhe unë kjo jap regjimin tim, që regjimin së të bëjnë mirë ty. E di unë po, aty ku kështë e thënë mos ani dy vakte, këto gjërat ishë në fiksi kërë kështë, ose mos shikoni këto që i marrin një internet, nuk ti... Unë nuk tash mos shikoni këto që i marrin një internet, tash, mos mirë një juve djeta nga interneti, tash. Ato djeta që janë në internet i shkarikone dhe i ke gatja, ato po poja. Unë jam rëzitur shumë, nuk ti qërë të thejë. Unë po të kisha të qka me jonën, ja thosha të roqë jonën. Po dhe unë prandaj ta thashët, se doja ta tija. Do me thanë ti nuk e fshin do të vidjon. Ta fshin fare, vidjon nuk bërë. Gjo të gjithë, se njo, po të pak të nga ty ku thua dy vakte. Po e, nuk e fshin, dice që una realisht nuk po e thosha për ty. Mirë, ta shi do të themi që. Unë të bëra prekë. E kuptove? Jo, vërtet me ndohë që mërzite që e bërë
Edi, bëra si fillim ca story që ti ta kështë shumë të besuar këtë gjenë, edhe pasi pas që ti mi ke par story, thashtë tani do t'i shkruaj, e kupton? Së se dja po i kështë par story, thashtë tani që ka par... Atëherë, kjo ishte prank-u, unë po bëjmë mbylljen të puzë, shpresoj që edhe ndjekësit ta kuptojnë. Aman e di që i ke i në atë prank-et, edhe unë si kam bërë asë një youtuber e je e para. Do me të një kam për Marin në sasaj shoqestime, po këshu, këshu jo, me youtuberet e tjera jo. Të putë, pacin. Kjo pra ishte video, mos harroni të bëni një like dhe bashkë të shihemi në video të radhës, pacin.